Në fshatin Damianec, prej një kohë të gjatë tashmë ka mungesë mjekësh dhe infermierësh. Për shkak të numrit të pakët të banorëve, personeli shëndetësor e ka të pamundur ofrimin e shërbimit tek ta banor. Mes problemesh të shumta, sidomos në këtë periudhë dimri, banorët shprehen se duhet të shkojnë në Korçë ose Voskop, ku është njësia administrative për të marrë shërbim. Gjithashtu, problem bete dhe transporti, i cili për shkak të mungesës e infrastrukturës, ka një shtesë ekstra. Vizitet Voskop, u paralizova, doktor s'kishte, e kemi një femir, për më shumë rri Voskopaj, që këto 10 familje janë. Për në Behar, behen sa të duash. Sa ju shko në rruga nga Damianec në Voskop? 7.000 leka. Për në po të zeshë, apo stafat do 15. Ja si unë që kisha në usë 9 muaj në rrezik dështimi, vinte 20.000 leka. Jashtë kamerës, banorët na tregojnë se ka pasur raste që janë drejtuar dhe fshatrave të bashkisë Maliq për ndihmë mjekësore, duke ecur në këmbë në pamundësi për të paguar një taksi në dispozicion. Terreni malor dhe mungesa e rrugës, e cila është në punime sipër për rikonstruksionin e saj, në këtë sezon dimëror, e bën edhe më të vështirë jetën e këtyre banorëve, të cilët sot numërojnë 12 familje.